kurreshtje, enigm e çudi. Sonte nën shëndrohet në arenë magjie. Edhe kjo është e thotë, akuzojon me morët vetë shumë thjesht, jo mi, por jeni 62, 64 shky. 5, 6, 7, 8, 9. Apo mundesh me po? Po. Çfarë thash? S'është as pjesa e shkrimit, ëmbrana është një copë. Jo. Apo mundem me po? Ndihni ndrimin e natës këtë mbrëmje nga ora 22.